Karakterit krym. Ti shkon e bën testin jo, për punë. Jo, unë nuk nisem prej parimit s'ki çka me bo. Jo, jo nuk nisem sepse... Ti s'ën bën vepra penale me shku me im me rreh anëtarën e komisionit ose me po, ofendu. Po s'kemi nevojë me shku deri në atë ekstrem jo, jo. sepse ka Po ça me bo ti për një njeri që për shembull një ministri ka dal një konkurs. Edhe po aplikojnë, po hin test krejt. Ai edhe ti hin test, ti hin test. Ti hin test. E kryn 100%. Një, një, dy. Mos ta po, kapim tash jo, debatin jo, jo, veç te po, punësimi, jo, jo, se ka po suksese tjera përveç punësimit. Tema është e nderume, tema është po- për punësim. Një student... Jo, tema është për sukses. Për sukses, për sukses, njëjtë. Se kur ki sukses, ki edhe punësim. Kur s'ki sukses, ki... Po, po, veç edhe populli duhet me vetëdijesu. Një sukses vjen edhe në bazë CV që ti e bën gjatë studimeve. Dhe ti nëse shkon me një vend punës, me një ministri, dhe ti sheh një konkurs, dhe i plotëson kritere, dhe ti veç do të më konë genial që me mush testin 100%. Ai që e çon me lidhje, ai veç tash ato kodat, ato kodat mund me ja fshi do njerëzve ato s'i marrën vesh. Unë e folni për sistemin juridik. Në gjykatë, prokurori, nuk mun me hi në punë pa të njofshëm. Në prokurori nuk mundesh me hy në punë pa të njofshëm. Edhe në gjykatë, njëjtë është, dyja. A dhe që as praktikant mos marrën? Praktikant s'marrën. Pa, pa lidhje. Praktikant s'marrën. Sido qoftë. Dhe po vetëm në, në gjykata dhe prokurori nuk i ka gjithmonë fajet qeveria ose jo, jo, politika. E vërtet, aty deshta me dojnë, aty deshta me dojnë, se jemi mësu me ja lon fajin veç institucionit, jo, jo, veç pak, kthejmë kokën ka vetja veç pak, këshilli prokurorial, kryetarin e këshillit, e ki ato polemikat, e ki polemikat, cilët gjyqtarë janë avancuar.